Ramush Aradina i qeri letrat me presidentin e Kosovës Hashim Tharqi. I nominuar i koalicionit pan për krye minister të koj të ejnë shefin e shtetit në njërin nga restorantet e krye qytetit. Aradina i siguroj Tharqin se i ka votat e nevojshme për të kryuar qeverin. Këtia konfirmaj klanë Kosovës një burimi afert me Ramush Aradinajnë. Në këtë takim, Hashim tha si kryetari Kosovës ka marrë garanca nga Ramush Haradinaj se ky i ka bërë votat e dura pra 61 deputet, të cilët do të votoni një qeveri që do të udhichej nga kreu i AKS, tash më i nominuar për shef qeverie, nga koalicioni PAN. Duke unisur nga kjo, si pas këti burimi, Thaci dhe Haradinaj i ka rëndë që të veprot në një periut të caktuar, me thire në seansës konstituive cilë është detyre presidentit. Në parim, presidenti dhe Zoti Haradinaj janë pajtuar se kjo seancë duhet të thirret javën që vjen. Pra në periudhën kohore prej të hënës së 17 korikut e deri të premtën, që i bie data 21 e këtij muaji. Në presidencë kanë konfirmuar këtë takim, për nuk kanë dhenë detaje se për qëfar biseduan presidenti Thaci dhe Ramush Haradinaj. Zyrtar nga presidenca i thanë klanit se ishte vetëm takim mitësor. Tani kur shefi të shtetit i mbetet e ndos për datën e seancës konstituive, është një institucion tjetër që ka nisur përgatitjet për të njëjtën, pra për betimin e legjislaturës së gjashtë. Nga Kuvendi i Kosovës kanë konfirmuar se ata tashmë po bëjnë gati strukturën logjistike të punës për të nisur procedurën e regjistrimit të deputetëve që janë 120 sosh.